Për çdo problem ose informacion tuaj, Fixfare ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 0679 33 33 313. Telefononi dhe mesazhi juaj zanori i lënë në sekretarinë tonë do të ndiqet nga gazetarët e Fixfare. Do të shkojmë tani pasi pam kërcimin e vajzave me kordele të kuqe. Po kordele po janë fustan. Ku ka fustan, besoj nuk shoh gjë. Fustan quhen. Fustan. Po, pavarësisht se 20 cm copka secila s'ka problem. Do të shkojmë në Leskovik, doktor. Në Leskovik, deri në Leskovik do vemi. Po. Leskovik. E po shumë larga. Largë është, po edhe në Leskovi ka halle, ka probleme, ka shqetësime. Leskovi ku është një vjetë. Në malet me dëbor ka jetë, doktor. Ka, dhe në malet me dëbor. Duke qënë se ne ndjekim gjithdo shqetësim të gjithdo qytetari në Shqipëri. E po deri në Leskovi ku ma mërë dhe mene. Shkuam deri në Leskovi, jo vetëm në Leskovi, po kemi shkuar edhe më largë. Por sot do trajtojmë rastin, do trajtojmë rastin e Leskovi ku të doktor. Në adresën tonë të e-mailit, fixfare@topvisionel.tv vinë ankesa të shumta nga qytetarë të ndryshëm që na ndjekin kudo në Shqipëri. Ankesa e radhës vjen nga qyteti Leskovikut. Le të shkojmë së bashku. Pas shumë orësh rrugë arritëm në Leskovik. Problematika na çon në shkollën Jani Vreto, shkollë kjo e mesme, në të cilën gjithashtu ka edhe një kopësht. Mësues të ndryshëm të kësaj shkolle kërkua ndihmën e emisionit Fixfare për të bërë publik rastin e drejtorit të shkollës Jani Vreto. Vasil Nikolaj është në postin e drejtorit të shkollës që prej shtatorit të vitit 2013. Gjatë kësaj kohe, sipas mësuesve që japin mësim në këtë shkollë, ai ka abuzuar me ndarjen e orëve të mësimit, si dhe ka emëruar apo larguar nga puna punonjës duke shkelur kështu ligjin. I tillë është rasti zonjës Elca Koraçi, ishte edukatore në Leskovik. Kam mbaruar arsimin e lartë për parashkollor, kam 8 vite që punoj edukatore në kopshin e Leskovikut, pranë shkollës Leskovik, që kur kam lindur fëmi, kanë në filluar problemet e punës. Drejtori shkollës nuk më rikthen në vendin e punës, kam lidhur akt marrëveshjen me zyrën arsimore Kolonjë dhe kam marrë dhe vendimin për të rikthyer në vendin e punës, por drejtori thot që vendimet që ka sjell nuk janë të lishme. Ai nxjerr vetëm një justifikim, s'më ka sjell raportet shëndetësore. Unë e kam pyetur drejtorin e shkollës dhe ai më ka sugjeruar që të vete të lidh kontratën me zyrën arsimore Kolonjë. Kam marrë dhe 5 vjeçarin në Tiranë. Paga jote është ndërprerë? Është ndërprerë që më datën 1 shtator. Nuk e merr rasti dhe as vendosja. As vendosja nuk merr rog. Elca nuk është e vetmja e cila ankohet për drejtorin e shkollës. Kam punuar 30 vite u thash te kam hyrë vitin 31, po 2 vitet e fundit më kanë kushtuar më shumë se sa 29 vite që kam punuar. Se zonj, ka ndodhur? Sepse u vendos drejtori jashtë kritereve, u shpall një konkurs për drejtorin e shkollës, dhe unë dhe bashkëshorti konkurua, aplikua për postin e drejtorit. Me qënë se ne konkurua, drejtorin au kundruvu. Në shtator të vitit 2014, në lë pa normën për katëse mësimore. Drejtori shkollës nuk më një diplomën. Sepse, diploma ime, fakulteti shkencave politike, juridike, dega filozofi, unë jam mësu se thash, kam kaluar të gjitha shkallët e kualifikimit, kam ushtruar praktikë mësimore 2 vite. Jam detyruar të shkoj në ministri. Kam takuar zonjën Adriana Berberi, këshiltare në ministres. Më ka dhënë shumë të drejtë. Foli me drejtorin e darës Kristaq Grabockën, i tha, çfarë po bën drejtori Leskovikut? Dhe drejtori Leskovikut vazhdon të bëj këto gjëra. Unë jam mësues fizike, mbaruar Universitetin e Tiranës në vitin 1975. Kam vitin e 41 në punë. Drejtori na ka hequr orët në mënyrë artificiale. Orë të tjera në shkollë ka mësues që sot janë me orë suplementare dhe neve ajo orët nuk po na jep. Mua vjeta ju më hoqi tër fizikat e shkollës mesme që më takonin mua si pas diplomës dhe u adha mësuzve të matematik fizikës që nuk u takonin në bas të ligjit që ka Ministreja Arsimit. Vetë drejtori shkollës Vasil Nikolo i shpjegon kështu ankesat ndaj tij.
Elsa Koroqi është vërtet në lej lindje, që kjo nana zyrtare të këmua nuk është përcjell në përmjet raporteve mjekësore. Zonja ka quar në zyrën arsimore të kolonjës raportet mjekësore, pse duhet i kishte sjellë ato tek ju? Asnjë shkollë në Republikë nuk ka zyrë financie, dhe të gjitha zyrat e financë janë pranë ZA-ve. Pse veprime financiare duhet të bëshin tek ju dhe jo tek ZA-ja e kolonjës siç është vepruar në rastin konkret? Se është ligji që detyron drejtorin e shkollës për të përcjellë pranë ZA-s është ligji që e mbron nënën që ka lindur. E? Dhe është... Se nuk thehet në punë kjo nën që ka lindur? Sepse është lidur marrveshja me edukatoren zënësuese deri në përfundim të lejes së lindjes. Kush e ka marrë këtë vendim? Këtë vendim e merr drejtori i shkollës për... Pra, ju. Po. Vendimi 75 nga 3/8/2015, që thotë zonja Elsa Koroqi deri tani me leje lindje të kthehet në vendin e punës edukatore në shkollën e mesme të bashkuar Jani Vreto. Pse nuk respektohet ky vendim? Sepse kemi një mbivendosje të dy kontratave, të dy vjetave që është lidhur kontrat për një vend pune. Kur është përfundimi lejes së lindjes së zonjës Elsa, me që ju pretendoni se akoma nuk e ka përfunduar? Përfundim të lejes së lindjes, do të thotë një vit kalendarik 365 ditë. Zonja Elsa ka punuar deri në ditën kur lindi fëmijën, do të thënë leja lindjes së saj përfundon në fillim të muajit dhjetor. Patjetër. Në fillim të muajit dhjetor ajo do të kthehet në punë? Atëherë nuk jam unë që do të vendos, po janë juristat nga largimi i zonjës Elsa pa vendjen i drejtën e shkollës, duke lënë fëmijët e kopshit vetë. Doshta zonja atë ditë ka lindur dhe është larguar mbas dite, ndërkohë që kopshti mbyllet në orën 13:30 minuta duke qenë se është pa drekë. Janë ditë të tjera më pas që kanë ngelur pa edukatore kopsht. Një apo tjera ju duhet, ju e keni zëvendësuar apo jo? Një apo dy ditë të tjera. Janar 2015 dhe ju po më thoni që zonja Elca ka lënë punën në datë 30, domethënë ju keni lidhur një marrëveshje datë 30 dhe është rikthyer në punë në datën 2. Zonja Ariola që i pje hën, do me thënë data 31 dhe një kanë qënë e shtunë e djelë, zotri. Ju po thoni që zonja Elsa ka lënë vetëm fëmijët të shtunën dhe të djelën, dhe u emrua zonja Ariola Guda dhe jo dikush tjetër. Se kjo kishë paraqitur kërkesë. Për të filluar punë, në arsimimi ishte në përfundim e si për... Kishte një provim. Kundrejt ju shka dhe ankesa nga mësus të tjerë përve zonjës Elsa? Po çfarë ankesa kanë? Qose ka ankesa për orë mësimore, jemi të detyruar të zbatojmë strukturën e fillim vitit 2015-2016 për orë mësimore të mësuzve. Bravo! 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 Ta shpërndajmë gjithë Shqipërinë si eksperiencë. Ashtu, ja, po si? Që të eqësh e t'i largosh si, e të... Si të më teket kokra e qefi? Ja, mos e... Alezat, po përse s'do fuz njështë dhe mjunë? Po se ke të ndenë atë shkollën? Kushtë është shteti shkolla, doktor. Po, dhe i zemë drejtorën është imi, ja. Po, deri diku arrin kompetencat e tua si doktor, se, si drejtor, se më bërë e lëmë shë doktor. Po, si doktor prapë. Ndoqëm zonjën Elsa Koroqi, gjithashtu ndoqëm edhe drejtorin e shkollës. Po. Do të shohim tani se si është situata vërtet dhe për të kuptuar diçka më shumë rreth gjithë kësaj problematike, ne kemi shkuar në zyrën arsimore të kolonjës. Shtuam. Ndjekim pak. Në zyrën e drejtërisë arsimore Kolonjë, drejtori Sazen Daja na tregon se është ngritur një komision verifikimi për shkollën Jani Vreto. Një urdhër nga ana tonë për rikthimin e zonjës Elsa Koroqi në vend të punës pas mbarimit të lejes së lindjes. Ky tash vendim i zyrës arsimore nuk ka hyrë në fuqi akoma. Pretendimet e drejtorit të shkollës janë absurde. Ne ngritëm një ekip monitorimi nga në e zyrës arsimore dhe jemi në përfundim të shi të konstatimeve që bëhen. Ne do ngrem komision disiplinës, do fillojmë procedimin administrativ. Që do të thotë? Që do të thotë, marrë në masën dhe tyre. Për këtë problematiku interesua dhe vetë avokati i popullit, zoti Igli Totozani, komisioner që u morën me çështjen, na tregojnë diçka më shumë rreth kësaj problematike.
lidhur me rastin në Fjand, momentin që konstatuam se ka një shkelje në marrëdhëniet e saj të punës dhe mos rikthimin e saj në detyrë, menjëherë kemi ndërmarrë një rekomandim drejtuar zyrës arsimore Kolonjë dhe drejtorisë arsimore Korçë për çarimin e kësaj situate, ku në rekomandim kemi kërkuar rifillimin e marrëdhënieve të punës sipas vendimit që ka dhënë dhe zyra arsimore për një sër shkelje që ne kemi konstatuar për këtë rast. Në momentin kur ne ndërmorëm një inspektim në zyrën arsimore të Kolonit në qytetin e Leskovikut, u ngritën dhe pretendime të tjera nga mësuesit lidhur me shpërndarjen e normave mësimore në raste të cilat aktualisht janë në ndjekje të institucionit tonë. Shpresojmë që mos ketë më raste të tilla, sepse nuk mund të abuzohet me postin në këtë mënyrë. Është vërtet e turpshme. Shpresojmë që të jenë sporadike si raste, domethënë. Shpresojmë, po më duket se janë si shumë kanë. Fakti që morëm rrugën deri në Leskovik, tregon që ndodh rëndom dhe duhen të merren masa të menjëhershme. Të menjëhershme. Nuk duhet të harroni që këto institucione janë institucione publike. Nuk e ke baçën e babait, themi ne, baçë plakut. Nuk ka kalon babaja të shkollë, zoti drejtor, dhe nuk mund të heqësh nga puna dhe të emërosh këtë të doj qefi ty. Kështu që me mend në kokë, si kam thënë xhaxhi, shkojmë në publicitet. Pa.